Nga malsia në malsi, Gezim Nika, mirë se pruni Zotin mirë dit. Faleminderit shumë që jeni në mesin ton. Duat zgjate është i madh. Nuk e di, fëmijët e vegjël ndoshta nuk kanë shumë njohuri në lidhje me repertorin e Gezim Nikës. Ata pak më të mëdhejt e kërcejnë në përdasma. Unë e di që të gjitha atyre që u pëlqen të kërcejnë, kërcejnë këngët e Gezim Nikës në përdasma. Dhe që ta dini ju të dashur fëmi, ky është idhulli i nanave tona. Idhulli i... Ajde nana! Është idhulli të gjithën e dhe imi. Që që unë të maj mend ty në televizor shumë. Kër isha e vogël, të ashe ma madhe. Po ja filloj të mirë mërëma, mirë ditë. Ne jemi privilegjuar, nuk jam njëri si bëj furqe, du më ashtu, për unë jam i dashru me historinë dhe me kulturën e Mirditës, se në fakt, e ta dinë gjithë shqiptarët, si në rrasë se nuk do kishte egzistua Mirdita, asë si Shqipërisë do egzistua fare, asë gjuha Shqipes do ishte. E them me gjithë se emër, jam i dashru me historinë e Mirditës. Mirë mërëma gjithëve, të shi unë, sofrën e parë njëf, i përshëndes, po një lloj si sofrën e parë, si rëndën e parë, ju përshëndes gjithë dhe ju, dhe në veçanti, motrën Adelina e duhet dhe tërkitje, se ajo ka bërë mështë dhe që gjerë një sonë të bashkë. Ku je motrën? Truet Krishti. Lutu për ne, motrën. Përshë me që jemi në Mirdit, dhe ta filloj kanë, se unë i kanë Mirdit e normal si dhe të me njësë. Sezana Isha për curi amatim Sezana Ona kura u si zhlim Qysh se pat jim nana Rruga të gjatë, o e hajme dhe E të një koncuri, o mërja za pete Shumë të mëndërë.